Mirëmëngjes, Serezi. Mirëmëngjes, Irmal. Mirëmëngjes, Bona. Po ju po bëni emisionin e mëngjesit, nuk shkoni dot në hën. E kuptoa tash. Domethënë ç'bëhet apo jo? Çdo ditë Bona, zemi në katër. Kuptoa tani? Ikim, po pati. Do t'ikim. Ç'është shkuarja në hën për ne? Vetëm na thuaj si do të jetë moti. Diell, diell. Kemi do të kemi edhe kjo javë do jetë me shumë diell, ngrohtë, nuk do të kemi shumë nevojë për këto veshje shumë të trasha. Ndjekim detajet. Për të gjithë teleshikuesit që janë në pranë ekranit të televizionit shqiptar për të nisur këtë javë dhe për të parë çfarë na pret, gradualisht jemi futur në 10 ditën e dytë futemi të muajit prill dhe duket po na ka shkaktuar pra këtë anomalinë theksuar me temperatura rekord jo vetëm në Ballkan, por në të gjithë Europën, po përjeton temperatura të cilat i përkasin le të themi fillimit të verës, muajit qershor dhe muajit korrik. Por do të shohim çfarë do na presë në 10 ditën e dytë. Mbetemi një analizë shpejt për atë kontinentin evropian, siç e kam theksuar, anticikloni subtropikal nga Afrika është konsoliduar dhe ka përfshirë të gjithë kontinentin evropian. Vihet reqartë nga pamjet satelitore, kemi një Europë të kthjellët dhe këto ditë ka pasur dhe dita e dishme kryesisht temperatura ekstremisht e larta dhe gradualisht sot dhe në vijim ky nxehti do të zhvendoset dhe do të fokusohet në gadishun e Ballkanit edhe në territorin e Shqipërisë. Dhe sot në këtë moment kemi një mëngjes të kthjellët, mjegulla është e pranishme përgjatë luginave pjesërisht në kryeqytet në zonën e aeroportit, por mbetet vetëm në orët e mëngjesit dhe sërish rikthehet në mbrëmje e përzier dhe me grimcat e tymit dhe krijon edhe smogun kryesisht në kryeqytet. Gjatë ditës pra do të kemi dominimin e pra do të na pret një ditë me diell thuajse në të gjithë vendin, vranësira do të jenë të pakta. Temperaturat në ekstremet e tyre tashmë janë regjistruar edhe në mëngjes kanë vijuar me rritje, në zonat malore janë regjistruar 5 gradë deri në 15 gradë në Bregdet. Gjatë drekës sot do të ketë sërish rritje të vlerave maksimale, parashikohen kryesisht në zonat malore do të jetë edhe aty do të kemi temperaturat e larta rreth 28-29 grad, pjesa e tjetër e vendit do të jetë 26, maksimumi edhe 30 grad, pra për shkak të këtyre masave ajrore të cilat do të mbeten prezente. Edhe në Kosovë kemi këtë motin e thatë të qëndrueshëm, mëngjesi është më i ftohtë me pranë të mjegullinës. Gjatë ditës nuk do të mungojnë vranësira të pakta, po më tepër do të dominohet nga kthjellimet e gjithë Kosova. Duke u shoqëruar dhe me temperaturat e larta dhe në Kosovë do të jenë rreth 24-25 gradë. Edhe për ditën e nesërme ende nuk presim ndryshime, por do të kemi në shtresat e larta të atmosferës hyrjen e masës ajrore më të freskëta dhe do të ketë një rënje të lehtë të temperaturave dhe në mbrëmje do të kemi shtim të vranësirave, por mëngjesi gjatë ditës mjegulla do mbetet dhe smogu fenomeni kryesor i pjesëshëm në verilindje, pjesërisht në kryeqytet. Pjesa tjetër e vendit do të jetë me diell dhe me temperatura të cilat mbeten të larta mbi mesatarën e periudhës dhe duket se edhe kjo javë do të na shoqërojë me këtë lloj situatë, për shkak të avancimit të ajrit të nxehtë pra nga thatësira afrikane kanë vritur në Europë para kohe, por do të shohim çfarë do të na presë në 10 ditën e dytë prillit ku do të kemi ndryshime, pritet disa reshje, por gjitha këto do të jemi çdo ditë këtu në mëngjes me Valbonën dhe me Ermalin. Rezarda, ne sigurisht të falenderojmë gjithmonë, por kur ka informacione në raport me këto ditët e mira të ngrohta që sigurisht ishin këto të fundjavës për plazh, se ç'na vjen të falenderojmë dyfish. E ndjejmë pak më shumë atë kënaqësinë e ditëve të ngrohta. Jo shumë të nxehta. Po, jo shumë të nxehta, se ka her pasere në një rrymë ajri kështu më të freskët në stresat e larta. Atmosferës, por sigurisht pas një dimri që nuk ishte shumë i dimër klasik, le të themi, sigurisht të gjithë kemi dëshirë të kemi diellë të vishemi, sepse na ndikon shumë kushtet atmosferike në gjendje shpirtërore. Kështu që dielli kemi gjithë solar. E vërtet shumë. Mirë, ne të falenderojmë shumë, të urojmë ditë të bukur sot. Edhe për ju vazhdim të mbar, qëndroni me Mëngjes Shqipëri me Valbonën dhe me Ermalin. Faleminderit Rezarta.